Fatjon Kuqarin e ndalon policia. Çfarë problemesh të ketë ai vallë? Ish konkurrenti i emisionit më të ndjekur të momentit, Fatjon Kuqari është ndaluar nga policia në rrugën Bardhyl. Së fundmi janë publikuar disa foto dhe video kur ish konkurrenti duket brenda në një makinë luksoze teksa ndalohet nga policia. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai akoma nuk ka reaguar në lidhje me këtë situatë dhe nuk dihet nëse situata është agravuar apo ka mbetur me kaq. Kujtojmë se ai nuk arriti të gjente dashurinë dhe shpirtin binjak brenda programit dhe përpara disa javësh vendosi të ndërhiqej. Fatjoni u shpreh se kishte menduar prej kohësh të linte programin dhe se nuk mund të vazhdonte më tej të bëjë pjesë e hipokrizive. Menjëherë pas emisionit, të gjithë ju tërhoqi vëmendje në lidhjen e ngushtë mes tij dhe Fifit. Këta të dy u shfaqën bashkë në rrjetet sociale, por më vonë u zbulua se ata do të bashkëpunonin me njëri tjetrin për këngën e re të Fifit dhe nuk kishte asgjë më shumë se kaq. Historia me Fifin u mbyll me kaq.